Lagja Gurra në qytetin e Lezhës po i nënshtrohet një rehabilitimi të përgjithshëm të gjithë rrjetit infrastrukturor. Bashkia ka ndërhyrë në kanalizime, asfaltimin e rrugëve, ngritjen e trotuareve e kangjellave mbrojtëse, mbjelljen e drurëve dekorativ dhe rehabilitimin e sistemit të ndriçimit. E ka transformuar këtë lagje edhe puna që po bëhet në rikualifikimin e fasadave të pallateve të banimit të jetë amortizuara nga koha. Ja si ishin fasadat e jashtme të pallateve para se të niste puna për realizimin e këtij projekti. Të pasavotuara dhe me tulla që po shkërmoqeshin nga agjentët atmosferik, pa rrugë lidhëse dhe me rrezik për të arritur drejt tek shkallët. Shikoni sot si po transformohet pamja e këtyre pallateve. Puna vazhdon me intensitet deri në rikualifikimin e fasadave të çdo pallati. Vetë banorët shprehen të kënaqur dhe vlerësojnë punën që po bën bashkia Lezhës. Ata tregojnë se sa po dilnin nga shtëpit, binin me këmbë në ujë baltë e sot, në sajet kujdesit që tregon kryetari i bashkisë Pirindreu, krahasuar se si ishte lagja po bëhet lule. Po si shka qënë, unë nuk hegu do lule, me 100% anë lule. Shdo mos kje veshja palatëve kanë bo punë të madhës. Pirinit i lumë. Se nuk ka avu ku shdo në këtë lagje, si shë. Në të dhe dishin, në 7-9 jam këtu në këtë lagje unë. Të punë po më duke shumë e mirë, shumë e pastër, e rregullt, punëtorët janë të punojnë rregull. Po normal se jena të kënaqë se kena pas dalë, sa të dilshim derë, kamë në baltë e në ujë. Kanë arë shumë deputet, shumë kryetarë bashkijet tonë, gjithë kanë thonë e bojmë lulje, lagjen, asë lulja gjithë s'kanë bojmë. Lulje bojmë vetëm Pirindreu. Edhe jam krenar për punën si po bën lagjin tonë. Këto dy makina nuk janë rrua. Dy makina në rrua tash i fillon në këtë rrugë. Ja trotuari. Janë fakte këto, gazetarët nuk lënë me rrejt. Janë gjitha fakte këto. Si na po shohim mesë. A bëni punë tepër e mirë. Ashtu. Edhe i falenderoj shumë kryetarit bashkisë. Ash punë e mirë. Ka ndërhyrë ke pallati atje, ka pallati këtu, ka bën sovatimet, ka bën merremetimet, ka bën balkonet, ka bën i ka bën tetana, bën trotuare, bën rrugë, bën kanalizime, i bën tetana. Punë fantastike. Kryetari i bashkisë për ne, ata të njohim, ai ka bën një punë pa pamë. Të rrugë që kanë gjithë sobalë, gjithë kolla këtë gjithashtu. Dhe të ndryqimi ke parasysh a bën ndryqimi, më i mirë se në pazar. Më bë lagje të ashtim, më mirë se pazarja, riblera. Rritë vlerë objekte, rritë vlerë e venite, ka të vlerët e vetë, gjë punë që bëhatë. Kjo punë e mirë që po bën bashkia Lezhës në rikualifikimin e përgjithshëm të lagjës Gurra, po rritë vlerën e apartamenteve të banimit dhe cilësin e jetës për qytetarët.